Vendi per sì, da sbocce!
Përshëndetje, përshëndetje të ngrohta, të nderuar ju teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu. Si që shehni, unë këtu kam ardhur që t'i marrë disa intervista të shkurta, sa i përket turnireve që do të mbahen sot. Por për më shumë rreth kësaj, kam edhe të ftuar njëherit Skënder Thaçin, i cili është kryetar i Unionit të Klubeve të Futbollit në Zvicër. Përshëndetje, përshëndetje për juve, përshëndetje për shikues të Radio Televizionit të Syri Blu. Faleminderit juve për pjesëmarrjen dhe për vëzhgimin e klubit të turnirit të Unionit të Futbollit Shqiptar në Zvicër. Unë si që ceka edhe më herët, është pra njerit edhe kryetari Thaçi këtu, por rreth këti organizimit të sotëm, të cilin është si që shihni, do të na flet për më shumë inderuari Thaçi. Ju faleminderit për fjalën. Unioni i Klubeve të Futbollit Shqiptar në Zvicër organizohet për herë të parë në historinë e mërgatës shqiptare, respektivisht në Zvicër. Dua t'i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, natyrisht edhe të gjithë udhëhecit e klubeve, të cilët performojnë në këtë eveniment shumë historik të sportit shqiptar në Zvicër. Për momentin kemi 16 klube të cilët performojnë dhe urojmë që të kemi një kupë, një turnir të suksesshëm, i cili ashtu siç ia vlen, ashtu siç e dëshirojmë ne të gjithë shqiptarët në përgjithësi. Ju faleminderit. Faleminderit shumë për jush, por kisha pas edhe një pytje, mund të nga cekesh paka shumë rrëth klubeve, si cilet janë ata që ju i përcaktoni si më të sukseshmit ndër të tjirat? Naturisht që në pjesëmarrjen e këti unionit të organizuar nga Unioni Klubit Futbollit Shqiptar në Zvicër, ka shumë pretendente që pretendojnë të marrin venin e parë, edhe është edhe shumë interesant natyrisht edhe në rëndësi të veçantë për shikuesit dhe juaj të dinë se fitusi i këtij unioni do të luajë ndërsa me fitusin e Federatës të Futbollit të Gjermanisë, të cilët i kemi edhe prezant këtu në lojë në kupë, natyrisht edhe pjesëmarrës dhe profesorë të Ministrisë së Diasporës në kuadrin e kulturës dhe sportit. Dhe për t'ju kthyer pyetjet tuaj, respektivisht për t'ju përgjigjur pyetjet tuaj, ka shumë ekipe. Besojmë që FC Kosova është natyrisht pretendent, po edhe FC Besa Bilbien, të cilin jam edhe menaxher i FC Besa dhe uroj të gjithë natyrisht, pa dyshim, pa dallime, uroj të gjithë sukses dhe një lojë fair dhe shumë të mirë. Faleminderit shumë.
Faleminderit juve një herë, faleminderit të gjithëve, ju falenderoj të gjithë pjesëmarrësit dhe përshëndes të gjithë bashkëdhëtarët kudo që janë nëpërmjet syrit syri blu. Ju faleminderit. Faleminderit për ju. Të nderuar teleshikues, këtu pranë vetes kam edhe Sahit Krasniqin, zëvendës ministër i diasporës, nga i cili do të marrëm shumë informata të rëndësishme besoj. Përshëndetje. Faleminderit, ju përshëndes. Si ndini vetën këtë ambient këtu që organizohet për herë të parë nga Federata e Futbollit? Po, pa diskutim se unë jam i nderuar që kom pas fatin me qenë pjesëmarrës në ditën e sodit për ta përcjellë këtë eveniment që është për herë të parë edhe në Zvicër, ishte edhe në Gjermani dhe besoj se do të jetë traditë dhe më vjen mirë që ekipet shqiptare kanë arritur ta keni union të përbashkët, se përveç futbollit që luhet sot, unë mendoj që është një mesazh shumë i gjan që jep me tregu se ekipet shqiptare që veprojnë në Zvicër në një ditë të caktuar janë të gjitha bashkë nga mëngjesin deri në mbrëmje, pavarësisht garës dhe rezultatit, se është normale dikush do të humb, dikush do të fiton, ne i urojmë sukses edhe atyre që fitojnë edhe ata që sfitojnë, nuk duhet më u zhgënjy për arsye se loja është e tillë, por më vjen mirë për shkak se do t'i tregojmë edhe botës të civilizume ose perëndimore se mërgata jonë ose diaspora jonë përveç që e ka fuqin e krahut punës, ka edhe organizimet të tjera, do të është e involvume në jetën plotësisht në Zvicër, edhe në sport, edhe në kulturë, besa, edhe në zgjedhje parlamentare, apo për landet veçanta, kështu që është mirë që ma në fund bota demokratike do të shef se shqiptarët janë ata të cilët kanë qenë dhe do t'jenë. Vetë fakti që ju jeni këto, do me thanë që e përkrahni edhe Federatën e Futbolit këtu në Zvicër, por në qëfar mënyre e përkrahni ju Federatën këtu në Zvicër? Këtu pak është pak problem, po është fati malë që ndoshta këtu në Zvicër dhe në Gjermani e në vendet përëndimore, nuk ka nevoj ndoshta materialisht fort me përkra, për arsye se Kosovë e dini në rëthanat të cilat është tukalue, por me gjitha te mjafton, mi përkra, mjafton me qenë në kontakt me ta dhe me prezentu dhe vetë ardhja e jonë nga Kosova në nivel që kemi arse kemi dhe bashkëpunëtorë të tjerë, tregon se ne e mbështesmi dhe ministria jone, cila është ministria diasporës, nuk ka shumë fuqit madhe, por është një katalizator apo një shpejtus i zgjidhjes problemeve të mërgatës tonë, kudo që është, për arsye se përmes ministrive të tjera dhe qeverisë në përgjithësi, dal nga dal, unë mendoj që edhe ne, po edhe mërgata do t'jenë të kënaqën. E di se kanë kërkesa shumë të mëdhaja, por mundësit tonë janë të vogla, por kjo që jemi sot nuk kërkon do një angazhim të madhë, dhe të thotë kemi ardhë për të solidarizu me ta, për të uru sukses edhe në fund për të dodhe të knaqën. Faleminderit shumë për kohën dhe intervistën që dhatë për Syrin Blu. Keni ndo një mesaj për këtë televizion i cili njëherit është edhe televizioni i parë shqiptar këtu në Zvicër? Po, unë e thash, do të thotë, ne në të gjitha sferat po startojmë që nga e para, do të thotë, edhe në futbol, edhe në organizime tjera, po edhe televizioni, uroj suksese dhe më vjen mirë dhe jam i kënaqën që po të rastin që t'jem njëni prej atyne që kam dha një intervisa do të shkurt për televizionin e juj dhe për shikus të juj. Ju faleminderit dhe ju përshëndes. Faleminderit shumë. Faleminderit. Thank you.
Këtu pranë meje gjendet edhe kryetari i Federatës së Futbollit në Gjermani, pra Rushdi Statovci. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri kryetar, ju jeni këto për herë të parë që organizohet njerit për herë të parë këtë turnir. Si ndini veten? Ndini veten jashtëzakonisht mirë që për herë të parë Unioni i Shqiptarëve këtu në Zvicër organizon një garë kaq madhështore me një armat të rive shqiptarë këtu. Vetëm se kur të drejtim, mikrofonit më shme, po. Më në shme fillovi që si ndini veten? Mas pari përgëzoj Unionin për një organizim të shkëlqyeshëm, i cili me të vërtet ja ka lakmi i çdo njeri që vjen këtu dhe sheh një armat kaq të madhe të rinisë tonë, e cila për fat keq është këtu në diaspor, po është një organizim që me të vërtet ja vlen edhe besoj që do të shkon tjera vite edhe më mirë. Faleminderit. Por a keni ndonjë mendim se kush do të fitojë që të mbahen lojrat të radhës siç janë ato? Se ku do të mbahen, cilin vend? Cili ekip mendoni se do të fitojë sot? Jo, po le të fitojë ai më i miri. Këtu në futboll është edhe ai që ka edhe pak fat, është edhe normale kjo. Po le të fitojnë të gjitha klubet shqiptare që janë akzon fati. Gjitha klubet shqiptare që janë këtu në Zvicër dhe besoj me lojnë që për tregojnë këtu që për shofë këtu në futbol për tregojnë cilësore të vërtet javlenë dhe do këtë që këta djelë e kohin zanatin e vetë po në futbol janë gjonat që janë do komponente cila duhet të mu bashkua për me konë po fitusit i dëshiroj sukses adhe gjithë këtyne që janë këtu rinis shqiptare i dëshiroj sukses që në mos të ka lëndime, të luajnë një futbol të qetë, të bukur, kështu që shpe luajnë tash, dhe të shofim brombje kush do tjetë finalisti.
edhe fituesin finales. Faleminderit shumë. Pra mund të na hapësh përfund ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu këtu në Zvicër? Juve ju përgëzoj për punën që e bëni këtu. Është mirë që nuk e harron edhe e për vendimin të madh këtu. Aftu edhe ju do t'jeni edhe hera vëtira këtu në Tenane në Gjermoni, për njoftim shumë të shkurt shikues. Federata e Futbollit Shqiptare në Gjermoni organizon kupën që 25 vite. Organizohet çdo vit radhazi? Çdo vit radhazi. Pasysh na organizohet çdo vit në tjetë në Gjermonis, pej pa marrë pasysh, ku duhet me dim që Gjermonia ka një superfaqe e zakonisht për 1200-1300 km, po me gjitha të klubet tona shqiptare, si këtu si atje, e gjojnë një bashkëpunim të mirësilt me zvetet dhe kështu që është knaqësi që mujmë dhe mujmë e punu me klubet tona. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Ja, ne kemi
Në atë të fakur punu më s'ka qenë të rinjë. Jo, që është? Me kom hjek ato, kom që i blotë se... Të tri, ju kësha lu të mi bo për shkak se fitu, si të tu, do më janë mërë, ju atë një një që me ledzuhet. Të një të pëshoj dhe... Në rështë të një autodroma, në shmi një. Në shumë e një. Në pas, nëse keni vugle, po në shkrimi është në rëndësi këtu, në Evropë është në shkrimi, vugle është. Se na dora, bo. Okej, kjo dhe në është të duhe, dhe? Në të përvejnë në kohës. A, po. Urime. Njona të haqit, i paluem të, nëse të një, me vëllë pak më atraktante, mu në palu edhe të zbrata që më s'lo të rekë me një herë njona. Ja, mu në që më funcionore. Që të këtë mërë, që të këtë mërë. Që të këtë mërë. Në këtë mërë. Në këtë mërë. Në këtë mërë shpi e paluem, që në këtë shohë. Ja, në shka, ja! Ja, në të përzinë, në se. Në të përzinë. Masë janë veshë dy, që e mund... Po, po. Po, po, shumë në dy. Që e janë shprasë, ta? Po, po, përzinë, jo, se. Në ka basë shprasë. Anë, në është, dere sa përzinë, në përzinë, dere sa përzinë, në përzinë. Se me konë ma shumë nuk është përzinë, po kërë janë dy, me njerë dhe i bjerë shumë, mundë të dikosh më rëzumë. Pa një anë e ka më rëatë, së ka. Se edhe kja e së përka. Se jetë në tjetër që e mojë më shpejtë. Vesë një anë në shtitë, të tjerë shpatën. Së ka bjerë sa ishtë dorë në shtë që së përë. A e kënë dorë, kështë i dorë në dorë. Ujë mjerë në savenës minisë, qërë katra të jemë këtu. Dyën të fata, dyën plukë. E se pas këtë rësina që këtë përë së në vërtojë. A jenë gati? Apo të rëhek zëvenës ministri? Respektor, respektor. Dere sa ta të rëhek, janë në... Zëvenës ministri, konsiderim që është përshishme në të rëhek në shumë. Ma mërë e notë e ti pa tjetë? Ja, e të absolutë. Zgadu pak zëvenës ministri. Merë një, të kërcojnë një shprasën e qilë. Qatë shtetë që jetë të rjekë, duhet që aty duhet. Se shkru në Zvicër, duhet në Zvicër. Se shkru në Gjermani, duhet në Gjermani. A dhe për hajtë kofë? Po, bismillah. Bismillah. Këtërinë. Gjohë në vësot. Në falka. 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 Atërësha për informacion të medjave nëse kanë zimë të në qëdatë të kësaj zhvillimi.
Pra ta shumë shumë si që pa të dhe ju, ndeshe ashtë më të zhjurohë në tërshë në Zvicër, mandena kjo do të jetë tradicionale dhe do të vazhdo mandena në fond të rotacionit. Në vetë të ashtë ditë në të cakëtojmë, sëtë një javë ose sëtë dy javë, ma darë nuk shkaj. Sëtë një javë mëna me lëmë Zvicër, konsiderim sëtë një javë mëna me lëmë detër. Edhe ju se kërështë një pjesë të ikonë, kemi borë që në përshimë zërë në një dhe në është në regulonë, e mas shkjarë të dy javë prejtë, të se përfëndën nga. Unë mendoj që dhe vëzë një javë mas këmi të cilë shtetë, pa në një cilë është, dhe në që në rëndash me përështë më duha, së dhe javë dhe vëzë në ndilin. Janë shumë në ndilin? Kush është? Në verë është sekretari Kënëzvit, që fitus? Kush është fitus i klubit juaj? Pa ma parësysh të rihin dhe në këtë klubit e kështë fitur të kujem, sa të dim, në qatë rajnë në klubim, edhe veç, qitash në të caktojnë dhe dote, edhe ditë ure, në shahora dhe të rihin. Mendoj që, në të informuar që, mendoj që, dhe që në mundur, në duhet si të rrë, në besë. Ose shtunë, ose dhjëmë. Se në shtunë, dhjëmë, është ta mbje me lëmë marë. Ose lëmë dhjëmë, pak marë në gjëtë dhjëre. Ose të dhjëmë, të dhjëmë, të dhjëmë, të dhjëmë, të dhjëmë. Ose që dhjëmë, është pas punë të një. Ose në shtunë, të në që kërë në në e mama. Por vendin do t'ja informojmë natyrisht në ku, nga mbrëmë. Do t'ja informojmë në shkrim? Natyrisht ju do t'jene, sigurisht që do t'jene pjesëmarrës të këtë derit në përfundim të kupës, edhe mandena do t'a dimë në fitusin e kupës, edhe natyrisht që do t'kemë prëndësime nga përfaqësuesi i fitusit e kupës, dhe natyrisht do t'kemë prëndësime nga fitusit e përfaqësuesi Federatës e Futbollit Shqiptar në Gjermani, kisha lut një prononcim nga zëvendës ministri në ato për karakterin dhe rëndësim kësaj kupës, që do të marrë
këtu edhe mandena si do të zhvillohet më tutje, Kosovë dhe në Shqipëri. Po kretor, falemderit, uroj që këj bashkëpunim për vazhdojnë dhe më tutje, dhe të është një qështje shumë e madhe, një qështje me një vlerë të eksimu, për shakës është për herë parë, nëse kërtojnë që mes dy unioneve në Gjermani dhe në Zvicër, që do të matë një lojë për bashkë që do t'ipët finalja dhe do të nxjerrët ekipa që do t'lu me ekipën në Kosovë. Pastaj prej Kosovës, sigurisht se do të luhet edhe në Vlorë, dikun ka 28 nëndore. Kështu që dha zote që të bashkëpunojnë bashkë, ne do të jemi në mbështetje të juaj për atë sa lejojnë kushtet dhe rrethonat e Kosovës. Është mirë që sot tonë ditën ka pas një lojë këtu dhe do të ketë edhe pak më vonë. Pe gjitha ekipe shqiptare që janë në Zvicër, ashtu ka qenë edhe në Gjermani para një javë të mbrukët që kemi qenë prezent. Unë për vete e ndi një knaqësi të veçantë që më ka dhënë rastet që të jam në praninë e këtyne federatave dhe këtyne njerëzve që i udhëheqen. Me të vërtet meritojnë një lavdat veçantë të dy ekipet, edhe kjo në Gjermani edhe ju në Zvicër, për shkak se është një kontribut të imase i madhë, një mesaj shumë të fuqishëm, jo vetëm për futbolën dhe lojën, po edhe për aspektet e kombe shqiptarë, duke i përfshi të gjitha gjeneratat që vinë, dhe unë mendoj që gjeneratat e reja do të përfitojnë prej kësoj dhe ju kemi dhënë një kontribut shumë të çmueshëm që të ofrohen. Dhe tëtë është mrekulli që të gjitha ekipet shqiptare që garojnë në Zvicër, sot janë këtu prezent, ashtu ishin edhe në Gjermani, dhe unë vetëm ju uroj suksese dhe miropafshim në gjithë tjerë. Faleminderit. Faleminderit ministrit, faleminderit pjesëmarrës, faleminderit media, konsideroj si këtë takim me kaq mbaron. Edhe na shihni në mbrëmje dhe mos harroni të lutem koncertin që do të mbahet në Bibinis kantin së vetëm në orën 20. Faleminderit. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që gjetët pa kohë për të dhënë një intervistë shkurt për Radio Televizionin Syri Blu. Ju ishit edhe komentues i sotëm, i lojës së sotme. Çfarë mund të na flesni rreth kësaj loje? Sa jeni të kënaqur pasi që organizohet për herë të parë këtu në Zvicër? Faleminderit sefte për juve që keni marr pjesë, që keni gjetë kohë me armën na vizitu këtu. Është hera parë që mbahet një turnir kësaj loje në Zvicër. Sidomos për FC Rilindje, na jena edhe zavend trener jam i FC Rilindjes, jena kryesor, do me thonë këtë turnir, jena organizator të kryesor, se këtë turnir u nda tre regione, regioni i Bernit, i Gjeneves me rëthin edhe i Cirit, e na këna posë nderin që t'jena të partë, sidomos që mbatë kësa i radhe o hera parë që mbatë në Zvicër. Na ka afru shumë shqiptarë në Mëzveti, është shumë një knatësi, ka rini, ka një familjar, është knatësi e madhe. A besoni se do të shkoj me këtë ritëm dhe gjdo vit të organizohet kështu këto turne të federatës e futbolit në Zvicër? Po, unë shpresoj edhe darë zote e vazhdojnë alo ma shumë, tjene alo ma tafër, se është knatësi, vërtet është knatësi. Faleminderit që gjithë të kohë që tjene një komentues apo një intervistues i radhës e Radio Televizionit Syri Blu. Faleminderit e për juve, jini të ftum edhe për orës 8 në koncert, është koncert familjar, jini të ftum edhe ju, si televizor. Faleminderit shumë, shpresoj se do t'jemi atje. Faleminderit, faleminderit, miru pafshu. Ndysh! Letë alojnë atje, letë lojnë atje, kajnë problem, vetë shtijen! Edhe pak të një apin, sitin mrenda, jetë. Shjebe Valdrin!
jeton, te pozicioni jeton! Alu jeton! Pozite, ja vol, ruik, jec, ruik, ruik! Po mi ketë vitër op, dal genau, a shpit vazi. Thel, thel, thel. Po ma ban, a shpit ba. Ma shumë bevegu ki dhe mi ti gëki, khum. Roj, roj, thel, thel. Seve, shumë Ma shpin gëki, shpin. Që shihni, këtu pran vetës kom edhe sport shefin nga MC Prishtina. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund prezentoni ju lutem dhe të na flisni pak rreth aktivitetit të FC Prishtinës këtu sot, pasi që u mbajt për herë të parë një turnir i organizuar këtu në Zvicër. Unë jam Gazmen Tetaj, jam direktori i sportit, domethënë FC Prishtina në rrethinën e Bernit. Jam që një vjetë të gjysë, domethënë i aktivizum këtë klub. Kështu që, dhe më thonë, këtë kohë, në gjatë kohës që jam i aktivizuar në klubin FC Prishtina, kemi provu me spari, dhe më thonë, të formojmë një strukturë, zdyti, dhe më thonë, të shtimat strukturë që kemi kriju, dhe më thonë, në realizim, dhe mbranda shumë pak kohë kemi arrit një ekip me të vërtet djelmoshat mirë, djelmoshat që kanë ambicione sportive, dhe më thonë, me lutë futbol dhe tjera, dhe besojmë se atë rrugë që kemi vendosë të vazhdojmë edhe me tutje edhe të këqyrim se qka është e mundshme, dhe më thonë edhe në tardhmen. Faleminderit shumë, ne ju urojmë sukses sikur klubit ju, ashtu edhe gjitha klubeve shqiptare që gjenden këto. Për fund kisha pasur dëshirë, keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu, këtu në Zvicër? Faleminderit për vizitën e juve që e bani, dhe më thonë, në këtë bashkimin union, dhe më thonë, futbolit në Zvicër. Është një mesazh shumë i mirë, është, dhe më thonë, është një mundësi e mirë që ju
na jepni neve, do më thonë, të tregojmë se ku janë shqiptarët, shka që cilat aktivitetet, do më thonë, i zhvillojmë këto, dhe juve si emision Syri Blu, ju uroj shumë sukses, ju falenderoj shumë, dhe inshallah shihem çdo herë në rezultate edhe më të mira. Tjetër do ta keni përkrahë. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe për juve, kohë të mirë. Faleminderit. Shikues të nderuar, siç e shihni, është edhe një intervistues i radhës. Këtu pranë meje gjendet edhe drejtori i sportit nga FC Iliria në Solothurn, përkatësisht, pra Rahim Dakaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për kohën që gjetët të epni një intervistë për Radio Televizionin Syri Blu. Sot do të ndërlidhësha nga këtë turnej, i cili organizua sot për herë të parë në Zvicër, por mund të na flisni më shumë rreth ekipit tuaj se cili ishte aktiviteti i FC Iliria sot këto. Po, si shtatë edhe ju vetë, Unioni organizon për herë të parë këtë turnej, besoj që deri tash ka shku organizimi shumë mirë. Edhe ekipi jonë që ka marrë pjesë, kemi luajtur 3 lojtë e para, kështu që jemi kualifiku për në rundin tjetër. Jeni ndër të kualifikuarit? Po, si jemi ndër të kualifikuarit, e besoj që do të kemi rezultate më të mira. Faleminderit shumë. Por, do të na jepni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Pa tjetër, unë ju përshëndes e juve, ju falenderoj që kemi rastin me pas intervju se me juve, kështu që edhe Televizioni Syri Blu është shumë i njoftën, kështu që besoj që edhe në të ardhmen do të kemi shumë kontakte dhe si nga Syri Blu edhe ne si FC Iliria do të kemi shumë më shumë nga kjo. Faleminderit shumë, ne ju urojmë sukses gjitha klubeve të futbolit shqiptare këtu në Zvicër dhe në gjitha shtetet e evropiane. Urojmë që të kenë suksese gjatë këtyre turneve që organizohen. Faleminderit, edhe ne ju urojmë juve shumë suksese si gjithmonë edhe gjithë shqiptarëve, sidomos edhe klubeve shqiptare, kështu që jemi të paqë, jemi të bënë shumë mirë, edhe me këtë organizim këtu do të tregojmë edhe Zvicrës edhe gjithëve se ne jemi të gatshëm të organizojmë këtë turnire. Jemi të suksesshëm shqiptarët kadë që shkojmë. Absolutisht, po. Faleminderit shumë për kohën. Mirëndërqofshi, ditë mirë. Bum gëka, fillon me të balë gëka. Gaj! Okej. Gëka, me balë fillonge. Me balë fillonge dhe ti dhe miti. Shkele munësh? Duhet me shti Jusin pak funksion, Alban. Shkele, shkele, se Jusi. Na. Shpine! Ma që fare marë, ma i ngon, bajdi! Umë qëllë te! Se këtë mi kështë? Ma ku do me ta qitë pa mirë? Shpine! Kutja, bujan! Ku do me ta qitë pa mirë? Që e kush ja fuse? Vajter, vajter! Lumce! Bombardi, akcion! Mirë, vetë vazhdoj. Se gote bal, Mikel. Se gote bal, Mikel. Po më jose, në dysh jose, ba të gejtë. Gjuja. Ndysh! Feu pak ma shtu genau. Si ti këtu më rënda në zona bëllë, mosh agrika. Jetë, mosh ho. Jetë. Genau. Pup dhe ballë loge. Javo! Viter! Se e gotë a bëllë, se e gotë junge. Prit pak në. Bringësi. Për Alboni t'i gush, për Alboni! Ejtë!
Weiter, weiter, weiter! Komm, wir haben das Licht dabei! Stoß, Stoß! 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 Albanas ergänzt Standard, bin ich noch hier. Michele, ja, weiter! Weiter! Papa, so schaut das jetzt, schaffe frei! Të nderuar teleshikues, edhe kësaj radhe, siç e shihni këtu pranë vetes, kam menaxherin e Federatës së Futbollit në Gjermani, pranjerit Miftar Dragidilla. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuar, ju jeni edhe menaxher, por kisha pas dëshirë na i përcaktoni pikat se çka menaxhoni dhe ku në cilat vende përkatësisht. Jam menaxher Dratës të Kosovës në një, që tri mandate. Atje kemi një organizim më të hershëm, i cili daton që nga viti 1990 e organizim Kosovës. Në fillim kemi pasur gara në sistemi, jugore, gjërës në sistem të tërë, në jore në ka garu kurse më bërë në sistemi dhe ta shtë gara në përbashkë, dhe dhe fituesi i Kupës së Kosovës në Gjermani, është zhvilluar ndeshje reviale me skuadrën fituese të Kupës së Kosovës atje në muajin tetor, zakonisht bëhet ajo ndeshje, ku si vjet për herë të parë dhe këtu në Zvicër, Unioni i Klubeve Shqiptare të Futbollit të Zvicrës organizon këtë garë të ngjashme sikur ne dhe do ta kemi një ndeshje suplementare në mes fituesit të kupës sonë dhe fituesit të kupës të në Zvicër dhe fituesi nga ajo ndeshje do të prezentoj diasporën në Kosovë në muajin tetor dhe
ne me 28 nëntor planifikojmë, edhe pse ende nuk është definitive, mirë po planifikojmë që të mbajmë një turne mes tri ekipeve fituese të kupave në Kosovë, në Shqipëri dhe këtu në diasporë. Pra, nga kjo bisedë do të thotë që këtu në diasporë nga gjitha klubet shqiptare duhet që të zgjidhet një, ndërsa çaj klubi cili zgjidhet më i mirit garoj me Kosovën. Ashtu është. Deri tash e vetmja Gjermania ka qenë prej shteteve të Evropës, ose të themi jashtë trojeve shqiptare, që ka organizuar një gardë të tillë, dhe për atë në tri vitet e fundit kemi prezentuar diasporën. Deri para tri viteve ka qenë vetëm Gjermani, kurse atëherë në një marrëveshje, ne kemi nënshkruar marrëveshjen me Federatën e Futbollit të Kosovës, dhe në tri vitet e fundit ajo është një gardë zyrtare, quhet Superkupa Kosovë Diaspor. Si vjet, do të jetë pak më ndryshe. Klubi në Zvicër janë disa klube mjaft cilësore, edhe sipas mendimit tim edhe më cilësore se në Gjermani, dhe do ta kemi mjaft vështirë edhe pse dëshira jona është që atje të prezantojmë një klub në Zvicrës. Po sa vetë fakti që jeni këtu, kjo do të thotë që ju e përkrani edhe Federatën e Futbollit këtu në Zvicër. Po jeni në kontakt me ta? Po, që nga fillimi, unë kam pasur edhe fatin edhe nderin që të jem edhe pjesëmarrës në kuvendin themelues të Unionit të klubeve shqiptare të futbollit në Zvicër. Disa aktivistë të sportit i kam njoftuar më herët, sepse federata jonë në Gjermani deri më tash kemi zhvilluar ndeshje miqësore me disa skuadra të Zvicrës, siç është Kosova në Shqipëri, Kosova në Zvicër, edhe Dardania në Bazel. Në këtu me edhe me patinin të ndeshje. Pasaj edhe me në thashtë që kam jo, i visë më përpa. Dhe atë të marë pjesë në atë kuvend, që ka të një të bërë i përfashtë në klubë në të futë të zvërë, shumë të madhe, dhe duhet të përgëzu ata aktivist e punoj në këtë lëni, kjo nuk është fitim për urse, ta përpenzoj, po edhe mjetët të tyre, në udhëheqjen e klubeve edhe të Unionit. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe të vizion sukses. Faleminderit shumë. Qipo, qipo! Mirosh, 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 junge, mirosh! Ndysh vite, ndysh! Vazhdojmë. Dysh, i presim dysh. Ju si qipo, lypeni ma shumë topin, lypeni ma shumë iniciativ, ma shumë topin. Zha. Ja, fillangët dhe balë. Beruige hobene, ja. Qetso. Komiket, hoben fi de miket. Ritmo super, ritmo super. Ja, hoben, pozit. Ropa!
Bravo, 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 bila, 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 ma se le. Mi ce avrei, ce? Ova, ova! E ti tale Bassan! Truf! Aspetta! Ona, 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 per pallone. Kiko, Kiko, Kiko. Struktur, hum, vede strukturiert, hum. Breit, breit dann, breit. Këtu pranë meje, agendat edhe ta quaj sport shefi e Këfërinia nga Valisi, por për më shumë rreth këtyn edhe gjitha menaxhimeve tjera, do të na njoftoni nderuari këtu përballë. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën, faleminderit për intervistën. Siç e përmendët edhe vetë, unë jam kryetari, njëkohësisht edhe trajneri i Këfërinisë shqiptare në Valisë. Është një detyrë që unë ushtroj me shumë pasion e shumë dëshirë, më shumë se 2 vjet. Sukseset tona kanë qenë të pakta, por rëndësi ka pas që ne kemi krijuar ti një shoqëri të ngushtë, kemi krijuar rrethana që bashkon shqiptarët atje ku jetojmë dhe punojmë. Dhe projekti i tij ka qenë që ne në të ardhmen të vazhdojmë këtë punë, të bashkojmë shqiptarët në Valisë dhe të punojmë për rinin dhe për pasardhësit tanë. Faleminderit shumë që gjetët kohë që t'jeni njëri ndër intervistuesit e sotëm. Keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Njëri është edhe televizioni i parë shqiptar këtu në Zvicër. Atëherë mesazhi im është për gjithë adhuruesit e sportit, për sportdasit, veçanërisht ato të sportit, të futbollit. Futbolli është një sport më i popullarizuar në botë. Sa më shumë punë edhe dëshirë për sportin dhe për futbollin. Faleminderit shumë. Ju përshëndes. Faleminderit gjithashtu, përshëndetje nga ne. Të tona, minimi i ekonomisë Kosovës, vendi tona që, edhe kërë dim që është tu i numër një, në Balkanë o në Evropë, pak si pas institutëve laboratorike, i Zvicra o në Evropiane, kë unë faktikisht ka dollë ma i mirë se San Pellegrino, se Evioni, se gjitha ujrat që janë në Zvicër me gazë, sepse këtë ujrat e tyre kanë dozin jo natyror, kështë lihe se jo të falë që shihë dhe këta. Zoti, e krem, ju e keni edhe firme në këtë tjua e në? Po, po, edhe o di gende ho, me Selin Muri, haupë sesë që shihë dhe bandin kërësura, Selin qëndrore. Po, do thotë me qëndrë jeni në Muri Argau. Muri Argau. Atëre, ju lutëm në thuani, pasi që edhe kone kipë i se qëkut, ja
edhe pritet finalja, e sot që ju e keni shërbyer me ujë, e na thoni do të klientët apo shqiptarët mund ta bëjnë ujin në Otos apo gjithmonë këtu në Zvicër. Këtë Otos apo e në shqitore të turke, shqitore shqiptare po ka, po tash gradualisht kemi të këshyrë mundësi me shkëmi ordenera, po na ullë dhe vitën Migros këtë mundëmi. Jemi të angazhu maksimum që kjafqojmë qytetarët shqiptarën të gjithësim ku kanë filiale ma ofër qytetin e të denerit apo krejt qytetarët kjera Oldit, Lidl apo Migros. E, une ju thom nga zemra në emër të televizionit Syri Blu ju lumt që sot ju i keni shërbyer gjithë këta shqiptarë, do të klube shqiptare, 20 klube shqiptare të Unionit Shqiptar. Ne do t'ju presim edhe në televizionit Syri Blu të kemi edhe atje një intervistë për më gjansisht. Faleminderit edhe për juve për intervjuën që keni gjithë minutazh në falë mund, në më dediku mund që të njëftoj bashkabëtartë e me Kosovarë shqiptarë për gjithësi, ku janë e përgjimbe në vëzitër që ti konsumuojnë produktet vendore të Kosovës, ka mjaft produktet kosovare në tregën Zvicrat, si që është u i flokotit, bira pijes, pijet ekse, pije shumë të ndryshme tjera. Në të bashkojnë shqiptarët si sot këtu, gjithkund? Gjithkund në vëzitër, duke konsumuojnë produktet vendore, gjithë shka që vjenë për Kosovës, ta ndimojnë vendin tonë, ta zhvillojnë ekonominë në vendin tonë, edhe përgjithësi shqiptarije së t'ilion. Shumë faleminderit, zotin Ekrem. Pra ne ishim me zotin Ekrem, me i cili është distributori general i ujit të Klokotit në Zvicër. Për më shumë ne me siguri të dëgjojmë edhe herë të tjera. Shumë faleminderit, zotin Ekrem. Faleminderit që u shqip, faleminderit të vëti juve. Muri nga bogë, lafin gëllë, kozoni më të legin, bilë, shmërore në shmërat, bilë. Këthau, këthau, nisu, nisu, nisu atë e funi. Roj, kjec, roj, ka një shtanda situacion, roj! Ti e gjyqtar. Da se në publikosh. Vajtë, vajtër Alban. Vajtër, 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 hum. Ban, jo. Këllë të pas. Me një organizu e lasë. E pa që të ege. Ola të bërë të rovë. Rënjë, që përënjë. Kjo është një balon. Ki ka 120 gram.
Ma mirë me mon një balon me lukë. O, s'ka në publik që atjene e tokë. Ka një atonë në lukë për të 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 Një topë, kretë turniri, një topë. Ishtim e bjallë në rëngjën bërë së tëllë. Po, po të që këtanë në sala, në sala. Po, po, o këtë. O këtë. A është mirë? Në sponsorin e krytë, o këtë. Jalo, hom Elbasan, hom hilë fëmje. Hom nesë, hom nesë fu. Po që vërë? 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 Vajter, vajter, vajter! Jo, mirë. Hom që po? Të njët. Heke, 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 heke! Ade, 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 A, Miros, Miros, Chico, Miros, tjetra, tjetra. Votën të lbunde. Bunde pa. Ona, ona, kom abi, kom junge. Ja, bati bal! Na fine poredi! Jamo lajta! Spine, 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 spine! Kroj, kroj, kroj! Beispiele.
Okej, Korvet, se god. Albani, ja, god. Spina, spina, ja, ruik, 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 Albani. Ruik, be, Olbasan, check me, kill, come with me. Spina, spina, dus, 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 wat? Opzicheren. Hey, snel, hey. Baluze, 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 luni, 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 weiter! Kein Gott! Ihr Tor, ihr Tor! Ihr Tor, nicht ihr Tor! Ja! Ruhig, ona, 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 Gökhan, Gökhan, ona, ona, diagonal, diagonal! Gökhan! Ruhig, jawohl, ruhig! Ja, ja, sehr gut, sehr gut! Sehr gut, ruhig! Das hassen wir jedes Mal! Position, Mikkel, Position! Kann jetzt verantwortlich am Ball. Wer kann? Packt ihn jetzt hier, jawohl. Nicht! Umedi, kom Čipom, di maj Čipo! Čipo, ni maj! Je tërë, ose në qështë 77-ën! Ma afer! Dysh, rapa! Dysh! Kitrapa mrapa! No je to, se po thua emni, i jemi, njëri po shonë. Dysh! Okej, dysh, dysh! Pa, kom ju si, në në që të shumë qipo. Good, hadi, hadi mes diyem, hadi düş, düş ya da puşon, düş! Düş ya da puşon! Orada ya bir hatta albanı yiyemi, asla hiç kimsenin yutuğunu. Topyon! Gut, Alban, gut, Alban, hopp! Bravo, Alban, bravo, Alban, bravo, Alban, bravo! Vazhdojmë rojk, rojk, jetë qëtë, qëtë! Edhe pak topin, ej, balla fila, balla fila, akcione! Kom, filan të balla binë! Fek, fek, kiko, kiko. Spina! Spina! Ej! Vini, spole! Vini, spole!
Jose. Përshëndetje të ngrohta të dashur teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu. Gjendemi sonte në një ambient sportiv të organizuar nga Federata e Klubeve të Futbolit Shqiptar këtu në Zvicër.
nëse nuk gaboj në udhëhecin e kryetarit të klubeve shqiptare të federatës në Zvicër, zotriut Skender Thaçit. Por ishmi atje dhe pam të gjitha pamjet, besoj që do t'i ndeshni. Ndërsa tani, unë këtu pranë vetes, gjendem në mesin e dy këngëtarve, të cilet një mbas një do t'i kemi për një intervistë të shkurtër, dhe faktikisht pamjet të cilat kemi gjiruar gjatë ditës së sotme, do të mund t'i ndeshni gjatë minutave në vazhdim duke filluar emisioni. Por unë do të ndalem pa humbur kohë, tek Mimoza Shkodra. Përshëndetje. Unë kam kënaqësinë që të kom këtu afër. Siç njohin gjithë, Mimoza charmante, elegante, e buzëqeshur, por ajo që na la të gjithëve përshtypjet tani edhe nëpër portale shkruhet edhe se princesha. Si e ndin veten Mimoza pas gjithë këtyre komenteve bombarduese? Po, tash komplimentet janë gjithmonë të mira dhe të bëjnë mundi mirë, po princesh. Pak shumë për më do këtë princesh. Po, e meriton. Me gjithat më vje mirë që shkruet, për deri sa shkruet mirë është mirë. Po dhe më shkru keq, do herë do të... Do të mësme nabo gjithë rafsha, po? Po normal, tash edhe kritika, do të mi pranu. Mimoza, kënga Kimeni. Kujt i dedikohet kjo? As kujt nuk e kam shkru, në ka shkru Bimbima. S'ko të boje me mu me jetën personale, faktikisht kur gjo heq, thjeshtë ka shku Bimbima, është një kong ashtu pak verore, ta shkon për verës, nuk është, nuk, përmëndoj teksi nuk përmbon vë, diçka personale. Me verën, po është prap ritëm dhe mendoj që shkon këtë verë kështu. Këtë verë ajo veç ka fillu që... Me ba bom të quaj ashtu, por unë ndala të këtitulli me ndova mësë ja ke dedikuar, ndoj kujt? Jo, veç e kom pas shumë problem me përgjedh titullin, se tash ko shumë fjallë, po nuk du mi përsëri që njen shumë, ose që njen shpesh, konzumon shumë, edhe ju mund du të pakten diçka vetë me gjithë në tekst, ko gjo kam jekë, deri se kam vendos me lanë Kimeni. Do me thonë, faktikisht e ke lanë ti titullin, ke vendosur? Në fund po unë. Ka lanë, në fakt, Bimbima një, po unë vendosa tani mu duk maj thjesht dhe maj kapshëm, Kimeni. A mund të nga tregosh cilin e ka lanë aje? E, po tashe. Kaluse. Kaluse, zes. Në regull. Mimoza, jo kështu... Si që cika jeni edhe përveç gjitha atyre komenteve te për të mira, te për të ngrohta. Po Mimoza, me kënd jeton Mimoza? Mund të nga tregosh paka shumë rreth vetës? Unë jetoj me familje, me prindrit e mi, me vëllezrit e motrat, këtu në Zvicër. Super. Mimoza, nuk është të martuar? Jo, Mimoza është beqare. Faktikisht këtë dojmë na të dim. Pra, të gjithë jo... që do një Mimozën, Mimoza është beqare. Mimoz, cile do t'ishte mashkulli ideal për ju? Pajta është mashkulli ideal, s'po di. Thjeshtë më koni sinqertë, me posë zemrën e mirë. Po nëse është i varfër? S'ka lidhje, nuk më interesën as a kopore, as kopore. Mendoj që nuk është shumë e rëndësi kur e do një njeri. Po mundohem, punoj shumë, me thonë drejten, unë angazhona shumë, edhe pse jam shumë në zonë e kove të fundit, po mundohem gjithmonë në diçka tremi o servu, edhe sa ma shumë pun. Keni pasur mjaft bashkëpunime sa i përket ta quaj këtu dy vite nëse zgaboj të fundit, me kënd prej gjitha tyre që ke bashkëpunuar, me kënd jenda mësë shumë t'i e knaqëne? Përbes me gjithë, kam respekt për gjithë kolegë që këmë bashkëpunu, po ta cik edhe këtë kongën e fundit që ka qenë me Genën, ka qenë një kongë jashtë zakonisht e mirë dhe ka shku shumë mirë, mështë tash ti cik edhe tjera të mpasi me Skivin, me Elitën 5, një ashtu edhe me Babat Arabukat, kanë qenë ca bashkëpunime, nuk kam prit asve se sa po doja mi stopu, më vinte një ftesë e mirë, që unë isha privilegjume dhe
së më shame i thonë jo, së më pëlqeke ose konga, ose teksti, ose kolego që këndon bukur, ose kolegja, edhe për ata ka shumë bashkëpunime, po tash do të mundohem më shumë vetë cili se edhe pse unë kam pas edhe vetë kongë shumë. Ishte kjo vetëm një interviste e shkurt, pasi që edhe Mimoza duhet që ngjitet në skenë, por fillimisht do t'i kërkoja një mesazh për Radio Televizionin Syri Blu. Më vjen mirë që është hapë një televizion në diaspor, sepse nuk ka pas këtu asnjë televizion, është televizioni i parë që është hapë, edhe e kam shumë ofër. Kojshi. Tamam, kojshi, edhe bash kena nevoj se Zvicra ka shumë këngëtarë të mirë, edhe kem nevoj për një televizion si... Faleminderit shumë, nuk folëm edhe atë shumë rreth projekteve të reja, por gjatë kohës presmi që t'i shohmi dhe presmi që Mimozën së shpejti ta kemi edhe në emisionin Diaspora Show. Deri atëherë, mirëmbeqim. Që ti tremoni edhe Zvicrës, edhe botës të qytetruar, se shqiptarët përveç që tim të luajnë sport dhe futbol, shqiptarët kanë arritë që t'jenë të barabartë në të gjitha sferat e jetës, në sport, në kulturë, në shkencë, besëmes, edhe në politikë, që do të thotë se ne jemi pjesë e Evropës, por që fatkeqësisht kushtet e cilat kemi kalu, na kanë detyruar që t'jemi pak vonuar në këtë aspekt. Prandaj, lejoni që t'ju përmirësoj dhe t'ju them, se ministria që unë sot e përfaqësoj këtu do të është në krah për krah me ju që ti avancoj më të tjerë dhe vitin tjetër ndoshta ta kemi organizim edhe më të mirë dhe pse jo që të futet edhe në sjetullën e institucionet të rëndimit të Kosovës për arsye se ky ka qenë qëllimi dhe është qëllimi i shqiptarëve dhe i Kosovës që institucionet tona tani e përket në malin për gjithësi për organizimin e shqiptarëve këto që janë në botë e veçanërisht në Zvicër. Prandaj, nuk po e zhas, urime, urime dhe përgëzime për gjithë ato që keni bërë. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit, zotë Krasniqi, ishte një fjalë vërtet me peshë dhe emocionuese. Zotë Krasniqi është duke larguar, dua të ftoj tani në skenë zotin Nolin.
këtu pranë vetes kam të ftuar sekretarin e parë të Shqipërisë këtu në Zvicër. Mirëmbrëma? Mirëmbrëma. Mirë se erdhët dhe faleminderit që gjetët kohë për një intervistë të shkurtër. Si pendini vetën e këtë ambient të tillë të organizuar sonte? Faks, sot kam marrë me shumë kënaqësi te ky aktivitet. Ambasada shqiptare në Zvicër e kam mbështetur që në fillim iniciativën për krijimin e unionit të klubeve të futbollit në Zvicër. Sot shohim që ky është produkti i parë i këtij unioni dhe kjo na jep shumë kënaqësi. Ambasada e Shqipërisë, por edhe institucionet e tjera, siç ju e konstatuat, kanë ardhur përfaqësues nga institucionet e Kosovës, janë mbështetjet e këtyre iniciativave të qendrueshme nga diaspora shqiptare në Zvicër, sepse ne besojmë dhe jemi të bindur se kjo është rruga e duhur, kjo është rruga që diaspora duhet tentoj, do të luftoj, do të përpiqet që të organizohet në rrjete sa më profesionale. Faleminderit. Dhe cili ekip mendoni se e meritoi kupën sot? Apo jeni kënaqur me ekipin që u përzgjall gjatë lojrave sot që ishte turniri? Ju falenderoj për pyetjen. Se cili ekip është fitues sot? Nëse diaspora do të arrijë të realizojë aktivitete të kësaj natyre, ku të gjithë kanë mundësinë të përfshihen, ku të gjithë kanë mundësinë të japin kontributin, ku të gjithë kanë mundësinë të bëjnë më të mirën për vete, por edhe përballë shtetit ose përballë shtetit zviceran, përballë qytetarëve zviceran, të cilët ja krijojnë të mundësi, gjithë janë të fituar dhe unë nuk do të doja të hyj në detaje me fituesit individual, por do të preferoja të qëndroja te fituesit që jemi të gjithë bashkë. Shumë mirë. Faleminderit shumë për kohën dhe shpresoj se do t'ju kemi përmaqërsisht ndonjëherë në Radio Televizionin Syri Blu të ftuar enkas në emision. Ishte kënaqësi, me shumë kënaqësi presim çdo ftesë nga televizioni juaj dhe gjitha mediat shqiptare. Tani gjendem në mesin e dy trajnerave sa i përket Unionit të klubeve futbolistike shqiptare këtu në Zvicër. Por unë nuk do të flas pasi që kam dy vjet që të flasin gjatë ditës së sotme. Cilat ishin ato ndodhit dhe sa janë dartë kënaqur gjatë lojrave që u zhvilluan? Me ekipën jemi tankont kënaqët. Jënë konë rezultatet ato që i këna pritë, na? Nga ona lendimev jemi mirë, si në lëndu kërko, askosh. Me vendin e tretë jemi të kënaqët, ka mujtë edhe ma shumë, po ati cili tonë ja këna rritë. Më vjen mirë. Po ju zëtri ndëruar? Po një qashtu mendoj, ne punojmë shumë në kjo është një knaci e modhe që me imlidhë që ka qiptarë me një fushë ku s'ka pas asë një incident, janë kanë qonë luja shumë fair, korekt edhe është një qështësi, më vërtet me këtë festën sonde i mëndojmë një kapak kësa i kësë feste shumë mire në jemi shumë të knoqët për që atë punë në punojmë në këtë në sport. Qëfar prisni nga klubet e Unionit të futbolit këto në Zvicër? Po, si pike parë, disiplina është normal, reglat, organizimet, po vinë këta me kohë, si pike parë, sa të kone raporë, ma me menja që në qëtën vetë do t'jenë ma mire, si të mos kanë mungua shumë ekipe, në motë pritmi ma shumë më konë klubet, me marë pjesë. Faleminderit shumë, po jo? Po, a dini si jo, sporti është një fair play, e në unë presë më të vërtetë se dhe jenë këtë ekipat fere dhe kjenë ndim njona për tjetërës. Jo në domë, po ndimene për me qatë ideje kemi e njësë këtë idejën e Unionit Shqiptarve. Dhe ja kemi fillu mirë, besoj se shkone në më mirë. Falenderit shumë, unë ju falenderoj për këtë intervjisë sa do të shkurëtër për Radio Televizionin Syri Blu. Natën e mirë, gjithat mirë. Falenderit. Një njohja tjetër i takon Federatës të futbollit Kosovës.
Thank you.
se mund të arrajmë të atjema të linja për jo bukur, si që unë të gjoj, mirë po të bashkën, për shtë shumë bukur, pra da e shtë edhe lekt për të bajnë. Njarje sot që ishte edhe për erë pare organizuar dhe sa e mbështetni ju personalisht këtë unionin e Federatës e Futbolit Shqiptar të në Zvicër? Fillimisht faleminderit. Ne kemi kaluar shumë mirë dhe i përgëzoj Federatën e Sportit që vepron këtu në Zvicër. Okej, ani vetë. Njëherë i përgëzaj fituesin FC Kosova në Cyre dhe i dëshiroj suksese sepse tash e ka lojën javën që vjen me FC Drita në Shtutgardit dhe shpresoj të kalojnë mirë. Gjatë asaj se çka pam ne sot ishte edhe një short i cili ra që loja të mbatë këtu në Zvicër. Po, fakte dhe ishte ashtu dhe Shtutgardit ju ra që me lojen të zhvillojnë këtu në Zvicër, në Cyre. Qëfar presni nga klubi FC Kosova? Po pres që dyja klubet të luajnë shumë bukur dhe aj që është maj mirë le të fitojnë. Dhe për fond keni ndonje mesaj për Radio Televizionin Syri Blu? Po, unë ju përgëzaj për Televizionin Syri Blu, ju dëshiraj sukses e juve. Dhe moderatorëve tjerë që janë këtu në këtu. Falënderit shumë i nderuar. Falënderit dhe nga ju. Këtu pranë meje, kom edhe udhëhecin e divizionit për kulturë, rini dhe sport në Kosovë. Mirë mbrama dhe mirë se erdhët i nderuar. Mund prezentoni fillimisht? Unë jam Elias Badalli, jam udhëhec i divizionit kulturë, rini dhe sportet pra misis diasporës në Kosovë. Ju ishit sot gjatë këti unioni të quajt e Federatës e Futbolit të Shqiptarë të në Zvicër dhe si unë ditë dhe sa e mbështesni këta? Ne me ftesë të organizatorëve këtu të në Zvicër morëm pjesë do të për erë të parë në këtë eveniment mjaftë të rëndësishëm sportiv. Ishte një organizim mjaftë i mirë, ne konsiderojmë shumë të rëndësishëm nga prej anës sot si Ministri i Diasporës. Njëherë është përgëzoj organizatorët për këtë manifestim ka se qëlluar sportiv. Besoj se sportivët tanë janë ambasadorët më të mirë të Kosovës.
Unë ju falenderoj për këto fjalë, ishte keni intervistë shkurtër dhe shpresojmë që edhe herave tjera do të jemi ato dhe do të jeni edhe ju prezant. Faleminderit edhe për juve, suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë zotri. Të nderuar teleshikues, pra dal nga dal erdha edhe tek mysafiri i fundit që do ta intervistojmë sot me rastin e turnirit të futbollit përkatësisht Unionit të Federatës Shqiptare këtu në Zvicër. Mirëmbrëma i nderuar, Mirë se u gjej, përshëndetje gjithë të rëshikusë dhe televizionit juaj. Faleminderit shumë. Sante nuk do të ngucim ka muzika, përshkak se krijuat një atmosferë aq të mirë sante. Si e ndini veten? Mirë, më qëse ke marrë NK Spray Kosovë për këtë atmosferë, publika mirë, turniri ka shku mirë, edhe shpresoj që deri në orët e vona të jetë atmosfera plot. Jove që e morët vesh e kuptuat sot për shkak të federatës e krejt, a pajtoni se duhet të mbaat çdo vit dhe duhet që të shkojnë para ekipet të futbolit këto? Sa i përkrahë? Po, është në si e madhe, në diaspor për shkak se në Zvicër më organizu kësi turniri madhështor, më pas rinia, sportistat shqiptar më mirë, më organizu kësi sender se më shkun sender tjera që nuk jenë të mira. Është në si e vërtit. Zotri Mohamed, unë kisha kërku edhe një mesazh për Radio Televizionin Syri Blu, njerit është edhe televizioni i parë shqiptar këtu në Zvicër. Çka me thonë, respekt i uroj punë të mbarë të televizioni, shpresoj të jem së shpejti musafiri këtij televizioni, do është zoti të jetë edhe në rrjetin satelitor së shpejti. Faleminderit shumë edhe ne të presim me kënaqësi që të kemi mysafir në një nga emisionet tona që i organizojmë. Gjithë stafin realizues të emisionit. Faleminderit gjithashtu dhe shumë suksese. Faleminderit juve.